Në radh parë, kjo dëshmi se sa geopolitika është dinamike. Do thotë ata që e marrin për këtë punë si diçka që nuk lëviz, nuk kanë një ori bazike se çka do të thotë geopolitik. Tash Kosova nga një vend që prodhon të paqe, që promovon të paqe, të shëndrohet në një vend që prodhon kriza, fëqit e ma nuk e lejojnë, dhe kësnimi ishte vrejtje, ishte serios, mendojmë se aty ku vjen drejtori cies, dhjetë se për shka vjen. Nuk e kisha imaginu asniherë një jetën time, se do të gjindën shqiptarë të cilët do të përkrojnë politika për Rusën në Balkan. Dhe ndodhi që ndodhën në Macedonia dhe në Maltëzi, do thotë kanë qenë për te çdo imaginate që unë e kam po njëri që merem paka shumë me këto që unë siguri, kanë qenë për te çdo imaginate. Në anën tjetër, a e merituam, Platoni thot një thonje shumë transishme, thot ky qytet është si është për arsye se ky popull është si është. Fatkeqësisht, të vetë më në gjë që Zoti Kurti ja ka qëllu, është ajo ky 45% analfabet funksional, dhe fatkeqësisht kjo ka ndodhë për shkak të rënjës e nivelit të arsimit që atë këtyne 20 viteve, për shkak të jo kujdesit të duhur që gjeneratat e reja të pajisën me dije, gjenerat që atyre viteve gjeneratat e reja jo në pajisur me diploma, por dija ka qenë shumë e pak, dhe kemi arritur në një nivel që kur bisedon tash me të rinjët e Kosovës, flasim për Shtetet e Bashkuara Amerikës, sikur me folë për një fshat të përtej mandej, i cili nuk paraqet asgjë në globë, për arsye se ata një pjesë e madhe tyre nuk e dinë se qka do të thotë SBA, qka do të thotë Evropë dhe qka do të thotë Rusino tjetër. Dhe kjo ka bërë që ne kemi aktualisht në këtë nivel dhe nuk po shoh regenerim të kësaj gjendje, nuk po shoh. Kriza do shkojnë duke u thelluar, thashë si do dalim nuk mund t'jem do një parashikim. Pjesa me modhe e kësaj kategorie flasin me cinizm, kur përmendet Amerika, kur përmendet marrëdhënie ndërkombëtare. Paramendoni ato që Zoti Vučić e përmendi se droni Bajraktar fluturon nga Gjakova në ora kaq dhe kthehet në ora kaq. Pjesa me modhe e këtyre që e kësaj kategorie e merë me mburje, thos se frigohet Vučići prej droni, ndërko që askush nuk e din aton që Vučić mund të arzoja dron nga nishi. Dhe askush nuk e analizon se si Vučić po e din se aj dron po flitëron. Dhe thot kjo është ignoranca, jo ignoranca, po për te ignoranca. Që se i thuj intelektual ati kreku që lemron nga Parizi, unë nuk mund t'i themi intelektual. Këtë është një mekanik që i transmeton pikpamjet e ti në njërë mekanike, për arsye se nuk i din për masat, në momentin që dikush nuk i din për masat e veta, në raport me të tjere që rrethojnë, përfundon çdo gjë, përfundon edhe dija, edhe parashikimi, edhe përfundon në çdo gjë. Pastaj është një histori e zhvillimit të proceseve në këtë botë, është një histori, është një që fillon qysh shekullin e 12, 13, ndarja e sferave të interesit, qysh fillon që me vijin e Teodozi, qysh në shekullin e 4, dhe në momentin që në këtë hapsi dhe ko, nuk ke kapacitete që ta vendosësh vetën, ta vendosësh përkacien tënde
në raport me, thash, me të tjerët, nuk e di ku qëndron, ku është më intelektualizmi. E dyta, intelektualizëm do të thotë mes tjerash edhe në shtrimi ndaj të vërtetës, ndaj fakteve. Dhe fakti i parë, vërteta e parë është se ne jemi shtet i vogël, tash me nëzi dolëm 1,5 milion banorë, jemi shteti më i pazhvilluar në Evropë. Gjithashtu nuk posedojmë në një dije të veçantë me cilën ne do ta fasiononim Evropën ose botën, që thjesht jemi një specie e veçantë të cilën bota e qytetruar dëshiron ta ruaj. Dëshiron ta ruaj me çdo kush, por që kjo nuk po don të ruhet, nga po shkatrohet nga vetvetja. Dhe ajo që këtu mbrenda neve, që mund të konsiderohet elitë politike që i mbështet të kauza, është kjo elitë që u krijua në këto vite, elitë të them që është elitë e diplomave, jo elitë e dijeve, elitë e diplomave, për arsye se ne nuk po shohim askund prodhim të mendjeve, që këto mendje prodhojnë ndonjë vepër të veçantë intelektuale. Ne nuk kemi marrëdhënie as me Shqipërinë. Ne nuk kemi marrëdhënie as me Shqipërinë, me shtetin tonë om. Ne kemi pas marrëdhënie me Shqipërinë në kohë më të vështira, kur ka qenë i bllokuar ai kufi. Dhe në ditët e sotme, politika jonë dhe politika shqiptare kanë hendek të krijuar, që se atëherë hendeku ka qenë i krijuar nga lufta aftov, nga ajo që ishte ideologji blokiste, sot dy shtetet shqiptare kanë kriju këtë hendek vetë, dhe fajtori pse është kriju ky hendek është politika aktuale e Kosovës, elitat politika aktuale e Kosovës.